I rikthemi në këtë pjesë fundit të programit për t'ju prezantuar një vajzë që është e veçantë për shkak të shumë gjërave dhe cilësive që ka mbi gjitha, sepse ka zgjedhur një profesion të vështirë edhe as pak zakonshëm të veçantë. Një vajzë që ka bërë emër në Kosovë duke zgjedhur pikërisht të bëjë truprojën, quhet Elinda Murriqi. Edhe për rreth 3 vite e gjysmë ajo ka qenë truproja e presidentit të famshëm të Kosovës Ibrahim Rugova dhe më vonë presidentit Sejdiu në vitin 99, kur ishte vetëm 16 vjeç. Ajo ishte femra e parë vullnetare në batalionin Atlantiku e angazhuar gjatë periudhës së luftës. Elinda u kthye nga Amerika në Kosovë për ndjekur pasionin e saj dhe u bashkua UÇK-s me babain Ramizin dhe vllain Elvirin. Me origjinë nga Peja, por së bashku me familjen fakt jetonin në Amerikë që prej vitit 96 dhe pas një periudhe të shkurtër studioi në Christopher Columbus High School në Bronx, ndërpreu shkollën për të kthyer në Kosovë, siç u tham, ku jeton edhe aktualisht. E ka ndarë jetën për të jetuar midis këtyre dy vendeve, por për rreth 7 vitesh shkëputur tashmë nga profesioni i saj, po shijon atë që ajo e quan me fjalët e veta edhe disi për qeshur periudhë pensioni. Edhe pse në fakt duhet thënë që është në moshtresh, vetëm 37 vjeç, Elinda Murriqi është këtë mëngjes me ne në Skype në program. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Elinda, kënaqësi që të kemi në Skype edhe është. Përshëndes. Është e rrallë në fakt të kesh një personalitet si ty që ka vënë emër në të qenurit ushtarake, edhe do doja të pyesja direkte si e ke zgjimin e mëngjesit? Është akoma instinkti ushtarakes që të zgjon herët në një raport të ngushtë me zgjimin, apo tani ashtu siç i thuan pension? Të shijon një qika i gjumi i vonë më gjesë. Qëtë pensioni, Elinda? Së por ju përshëndes, fende shumë për ftesën, në qenë se rol jepi intervjisa. E vlerësojmë. Ku me abdysh shumë ka herë, dhe si jam forte intervjisa, për mos i ke herë a parë për Shqipnisë, në mujta me refuzu. Bërre shumë mirë. E dita, aty vlaj që ka qenë në mu lufta, i ka dosh marë, por nuk e kanë leju, shko ku profesionit tina që ka qenë atje bokser. Vlaj nuk ka qenë në mu luft, po vetëm unë edhe babi. E zgjimin me ngjez, gjumin e du shumë, u qova hatri juve, sot se me nëzi që u qova. Ne e vlerësojmë shumë, pa jo që na bën përshtypje mbi gjitha në sekondat e para, ne nuk kemi parë ndo njerë truproj, ka ishte busjeshur sa ti, që i qeshen dhe sytë. Po mënohëm kështë të tjemë se kom qenë bëllë serios njëtën time, në fakt në profesionin tim, e tash e kom këthy pak më ndryshe. Ke ndruar, ke këthyre plak dhe mirë ke bërë. Po, do nga të regosh pak në shpesher gjatë gjithë këtyre muajve të fundit kemi komunikuar me miqtan nga Kosova për të kuptuar dhe si është situata aty për të ndjerë akoma më afër. Nga të rego për ty si ka kaluar periudha izolimit. Fakt, në unë se kom di shumë izolim, e kom këtu një shështin shumë mirë këtu në ku jem në lagje. Në fakt, vetë mungesën e mamin, se mbami që loj atje në Amerikë, e kom qenë vetë me babin, edhe me vllajën e vogël, nuk e kum ndjej fare, për mu s'ka qenë shumë diçka panik ose me thonë izolim, se këm dalë, këm shku, nuk është që këm nejtë vetëm shpe. Elinda, ne pam pak edhe fotot e tua tek sa ke nisur edhe ushtrimin e profesionit dhe karierës tënde dhe teksa shef fotot me thënë të drejtën, do ishte e vështirë të imagjinosh se si mundet një vajzë të imët, simpatike, që zgjedh të bëhet truproj, të bëhet bodyguard, të futet në ushtri. E kujton atë momentin e parë kur e ke nisur, si ka qenë për ty? Po, unë, si e vogël, kom qenë pak problem, edhe në atë kohë isha në shkollë në Amerikë dhe im konë organizatore demonstratave që u bëshin Washington DC në atë kohë, edhe kur ka ndodhë demonstrata në New York, aty të kombët e bashkume, kom qenë me vlajnë, mamin, krejt, ta gjallartë, që shina shku për para, edhe ka ardhë lojme që kështu me shku në luft, unë im kohën aty më binë me një flamor, edhe kom këshu vlajnë, kom pas poshtë, pikrisht Elvirin, Murriqin, edhe i kom thonë, dhe me këmë kryja, shkojmë, a ka po, edhe jena në shku dytë, po, për fat ato i thanë jo, shkaku që ishte atje me profesion të nashim, thanë mu jo, thasë se ti e shumë e rej, i ki vetëm, sa vjet i ki, unë e pata
fakt gënji. I thash 18, po i kisha vetëm 16, disa kanë marrë. Gënji gënjeshtrat e bardha që mendon se nuk po, prishin punë. Edhe tana pi atyshit kur kanë marrë vesh tek në aeroport që i kom 16 vjet, po s'ka pas kush që më thënë edhe ushtri më thonë ajo kom ushtri e pa rregull, nuk kom ushtri e rregull. Më e falëndru Shqipnin, ata na kanë trajnuar se pas krismën e që thojnë automatikut ose diçka tjetër nuk e kom ndihmë parë, po krejt ata na e kanë mësuar edhe kështu. I mësove të gjitha. Po po. Dhe pastaj ishe pjesë e gjithçka që ndodhi dhe e ke përjetuar në vit të parë çdo gjë. Sa e vështirë ishte edhe për familjen tënde që ti të ishe në ushtri edhe të shkoje në luftë. Në atë kohë babin unë e kisha në luftë, se babi ka qenë qysh në 98-ën, ka qenë komandant zonën e Rugovës, se na pri ardhën e kena pi Rugovës, jena malësor me një fjallë, edhe unë i tregoj vetëm babi, të thëmë kështu, thot, po babi thot, po mirë, thot, nësë të ka mush me një, nësë të marrin, se je shumë re, hajde. Mami nuk ka ditë, motra ka ditë, edhe ky vlloj bokseri, se jam shumë e lidhë me to, i kom thonë kështu, thot, okay, thot, vish, nësë shkon, thot, mos na koret. Tha ose më kry lufta, tha më këthy, nëse shkon më këthy më së nëseq. E pak shtirë, për mami ka qenë se e kom pas mamin pak smut, edhe po e ka përbalu edhe aje, të nashe gjithë shka në regu. Ndo njerë edhe prindrit duke mos qënë do shtë 100% akord me zjedhet e fëmijëve, ka raste, sikur se çdo jetë vendosmëria e tyre i ndryshon disa gjëra që duken edhe të pamundura. Sikur se ka ndodhur me rastin tënd, nëse një prej, le themi, anët negative të zgjedhur një profesion që nuk është fort i zakonshëm për një kategori njerëzish apo për një gjini të caktuar, është e fakti i paragjykimeve. Edhe le të mos teksa dëgjojmë histori që janë shumë interesante nga një prej të paktave bodyguardë, megjithatë në nivelin tënd, bodyguardë dy presidentëve të Kosovës, sa ka qenë i pranishëm paragjykimin jetën tënde për shkak të asaj që ti ke zgjedhur të bësh. Në fakt në fillim kur ja kam filluar karrierën si truproje, një herë u kon një konfirmime të masjuftës, shumë shkaqe LDKP DKAK, po kanë qenë reagime edhe negative dhe pozitive, më shumë pozitive se çu mundet në femën me arrit deri aty. Po unë e fort nuk i kom këshirë ato, nuk i kom këshirë punën të eme, e kom kryu punën të eme dhe nuk i kom pasat problem. Ndërkohë, na tregu pak ka interes qëtuar dhe me siguri kur ne thamë në njësit bisedës që ti ke qenë truproje edhe e presidentit Ibrahim Rugova, na tregu pak si arrite deri aty. Si dhe pse të përzgjodhën ty? Në fakt, Ibrahim Rugova ka qenë nip i babit, me një fjallë se nanën e ka pas mureq, të më thonë, nepi, jo bash i babit, po i katunit tonë, të më thonë i zhuj Selmanit parve tonë, edhe ka pas shumë qysh në kohën kërë ka qenë student, ka pas lidhje me babin, se babin e kun pas pak problematik, edhe ajo kun student, edhe tana e kanë, që më thonë, e kanë ngus pak atje, ka Prishtina e kështu, edhe e ka pas babin si kradjath. Gjithmonë. Edhe kur kry lufta, histori e gatë, kur kry lufta e krejtë, në i thëmë babi, thëmë shumë kësha pas qepa, dhe në kështu. Thëtë, oke, okay, kena më shku me taku, edhe ta këshyrim. Kër shkojmë aty, thëtë, ti e re, thëmë. Unë a lotët në dvjetë si kësha. Gjithmon kjo fjallia. Se mos në fillim e dhe tua. Për mu krejtë. Je shumë e vogël. Krejt karriera e, në ti zban, ti nuk mundësht, ti shumë e re. Por kjo nuk të stepi në asnjë moment, ti vazhdove objektivin edhe qëllimin tënd. Definitivisht, e kom atë princip se kur du më arrit diçka, mundona, nëshim përshin më arrit. Edhe kështu që, tha, okej, tha, po, unë se kom qenë edhe karatista atje New York, kom qenë kampione, dy herë në taekwondo, tho ti sportiste, ti luftarake, ti kështu, tha, po, pa i bot 18 vjetë, nuk më i me pranun punë. Do me thonë, me 6 tëtore kom dilindje, me 4 tëtore, 2000 dytë në këmim punë. Peshorja dhe ti? Po, peshorja. Shëja me emi. Shëja me emi, bravo. Dijo, ja, se nuk karën si se bim shaka. Po, ne, sigurisht e nisëm me presidentin historik të Kosovës, Ibrahim Rugova, për shkak të impaktit edhe
gjithë dashurisë që jo vetëm ju të Kosovës, shqiptarët e Kosovës, po edhe ne, shqiptarët e Shqipërisë, kemi ndaj figurës së tij, por megjithatë ke pasur rasë mundsinë, shansin edhe kënaqësinë të jesh gjithë të kesh qenë gjithashtu edhe bodyguard e presidentit Seydiu. Kështu që ne me të drejtë profesionin na kërkon të bëjmë një lloj diferencimi për të kuptuar më shumë. Ka qenë më e vështirë të kesh qenë bodyguard e presidentit Rugova apo presidenti Seydiu? Domethënë kishte diferencë? Kush ishte më kërkues? Po, ajo ka qenë një diferencë, më thonë, diku 80% diferencë, aty diku 90%, mu i më thonë, se në atë kohën kur kem qenë, në fakt, trupërojët e Ibrahim Rugova kanë qenë ditë vështira. Do më thonë, edhe situata ka qenë më ngarkuar. Shumë e vërtetë, s'kena pas përkraje shumë jotë policisë, kanë qenë ato përqamjet dhe... Do më thonë, gjithë që këna bo, 12 veta ose 15 veta. Në krejtë të skortë dhe krejtë. Këna munu, që thonë, me mëshë me shpirë. E të fatë mirë si di u konë ndryshë, se këna pas policinë, këna pas ushtrinë. Do më thonë, ajo shkona jo me rrasë. Tjetër infrastrukturë. Po dëgjoj, s'ka ka qenë më ndryshe. Me të drejtë, edhe ne bashkë me njerëzit mendojmë se personalitetet e larta politike të rëndësishme të një vendi kanë një lloj sigurie dhe janë të sigurt. Ndërkohë, po të futesh në veshjen e bodyguardëve, truprojes, eskortës, e kupton se sa në fakt rreziku është i pranishëm çdo ditë. Dhe se kush e mban përgjegjësinë mbi supë për këtë perceptim që të gjithë kemi me të drejtë. Ndërkohë, na trego pak pa dashur të të kthejmë ndoshta ndë një memorie që nuk ta gëzon shpirtin, po besoj që momentet e vështira në gjithë karjerën tënde kanë qenë shumëta. Cili mund ta tregosh prej tyre? Mirë e ki, ka shumë, po ka qenë kur ka ndodhur atentati ndaj Ibrahim Rugovës në atë kohë. Trupoja e afërt, Close Protection që i thonë, e kënë pas një njoftë në bikëshyrit punëtorve aty në objekt. Po atë na qëllova unë në ndrëm, dhe i thasha, shefi thasha që mu më do të më shku pak maherët në shve, shkua ku që në 8 ora, në 8 e gjysë kështë të takim Javier Solanën, thasha më do të më shku më ndru, se kom najtë të natën, po detyren apet kisha me kry, pa marrë prasysha kom najtë natën a jo, e kisha aty vendin tem që nuk bën me lonë, edhe në fakt shkova, ndrova, erdha, aty në ndodhi dikun 8-10 minuta, ku në ka ndodhë atentatit të Slovenia Sport, moment batë fështirë, zbesë që kom pasë. Edhe ndoshta keni ndiju për këtë atentat. Sigurisht, gjithçka tashmë është pjesë e pandashme e historisë tonë, edhe të gjithë kanë qenë shumë sensitiv me gjithçka ka ndodhur, edhe pse ne në atë kohë kemi qenë të vegjël, është e pamundur mos ti rikthesh atyre momenteve për të qenë më i qartë për situatat e vështira që kaluat ju edhe ne bashkë me ju. Elinda, duket nga mënyra se si flet, edhe në këtë periudhë që ti quan pension, të kryojt ideja, po ne do bëjmë pyetjen gjithsesi, nëse do rikthesh e pas, do kishe zgjedhur sërish të njëjtën rrugë që ndoqe, që nuk të mundon tani ose ka lindur me kalimin e viteve një dëshirë për të bërë një profesion tjetër ose për të përkushtuar diçka e tjetër? Me thonë drejtën, i vetëmi profesion që bëjmë me zemër është ai profesion, dhe tash ndoshta e kisha bëu, po tash kum shtu pak peshë dhe e ke nga karantina apo thjesht me kalimin e viteve? Jo, me kalimin e viteve, kum dal ushtrimet, kum dal krejt. Na e kanë një fjalë këtu në peshë, thoi me kum shun lër. Edhe vesh si është e ke lshun në lër. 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 Okej, okay. Ja mësuam dhe ne këtë. Elina, natyrshëm si vajzë që jam, edhe besoj këtë pyetje e kanë të gjitha vajzat, e ku diun na buron, besoj unë, edhe ti duhet ta kesh ndjerë, duhet ta kesh përjetuar, edhe ndoshta mund të kesh ndonjë histori konkrete që të vjen ndërmend. A friksoheshin meshkujt nga ty? E ndje këtë pjesë? Jo meshkuj, po dhe femnat dhe krejtë. Po femrat se diskutojt, po them ata që ashtu, si shtoni ju diqysh, mund të konsideronin si kur mund të ishe pak më e brisht ose e dobët fizikisht për kundrejtyre. Jo, adin qysh, shikim parë krejtë, adin kur e kom pas natyrën edhe e kom halo, që më thojnë njerës që jom menë me madhe, ose jom shumë agresiv, po e kom natyrën ashtu,
Po, kur ju ka ja pra asti me najt me mu, ose me fol me mu, ua, linë të kështu, jo mërë, në të kena mërë të ndryshë. E linë da ndahet në profesion edhe në, në jetën e saj private. Po, të ka bezisur ndo njerë, dhe kur që e ke vënë repë? Të ka prishur ndo një pun, të ka bezisur, apo... Jo, jo, absolut. Ok. Ndërko, vla ju që është boksier, që ndrojmë pak i famshëm. Po. Se ti e the, po nuk do e anashkalojmë. Po. Si e keni marrë dhe njësot e kësaj dite? Me Elvirin? Ende së njëri tjetrin? Ai është shoku im i jetës. Ai is my best friend që të në Amerikan. E stërvitja ato... të ndo njëherë? Ke stërvitur? Ka, e keni po, ndimuar njëri tjetrin po, këtë po. Pjesë? Po, kur ishim në Amerikë, në faktu në ushtresha të taekwondo, ushtreshim me një vend, a ju shtoj ke kickbox në atë kohë, të në edhe unë janë isa thashajt, edhe unë pak në kickbox, edhe po, kem ushtru, kom, i kom ndimu shumë në karierë, po fakti, masi që erdha në luftë, kështu të në unë zgjodha me jetu në Kosovë, edhe ai në Amerikë edhe kështu. Pak larkë, duhet thënë. Distanca. Pak larkë, po gjithsesi, lidhje të tilla nuk është se i pengon apo i zbe një distancë të tillë. Jo, ai jo, vjen direkt në Kosovë jam e bindur ashtu siç edhe familja jote besoj e dëshiron nëse ti bën një dasëm tani që mundsinë edhe kohën e ke. Se do vi apo jo? Do mbaj dasëm në vallë. Ti si thon? Tash kjo koronavirus që është dikush e ka, i ka ra dhe ka kry, nuk i bjen më. Dikush i ka ra dhe nuk i bjen më. Jo dhe, ka kry virusin, ta shu dalë negative dhe. O Elinda, ne të falenderojmë shumë që ti zgjodhe dalësh publikisht për të bërë një intervjisë në një bisedë me Wake Up, edhe themi bërë shumë mirë sepse na kënaqe. Elinda, ishte një kënaqësi e vërtet e dashur, të urojmë gjithë të mirat edhe shumë respekt për ty që zgjodhe të ishe një ndër emrat më të njohur në një profesion të rrallë. Edhe shumë respekt. Vështirë për femra. U munova pak, po ata pak ashtu. Na ke nderu. Emocione, po. Na ke nderu. Nuk na ke korrit. Si thosht te babajut. Gjithmirat me Linda Muriqin, ish kërproja e dy presidentëve të Kosovës, Ibrahim Rugova dhe Fatmir Sediu, e mbyllin programin e kësaj të mërkurë për të luajtur takimin nesër, si çdo ditë, 17. Jemi nesër në orën 7.